Ata ecën me alternativën, bile vunë dhe i shprehje shumë të neverishme, kur thanë: "Rotacioni është i shenjtë. Ne duam të ecim përpara, apo të shkojmë prapa." Që nga retorika tyre denigruese, regresive, deri diku jo qytetare, jo, pas asnjë. E dyta kjo. Po. Retorik denigruese. Po. E keni fjalën për sulmet që bënin ndaj partive tjera ose personazheve? Unë nuk kam parë nivel më të ulët rrugaçërie se ai i shprehur dhe ditën e zgjedhjeve në Vorë, po dhe më përpara nga Nul Moka dhe tjerë. Pra numër dyshi, të mendosh nga debati. Po të mendosh që numër dyshi i Partisë Demokratike dhe ata që marrin vendimet dhe janë persona më ndikues te Berisha, Berisha boll është në hall vet. Ka marrë dhe këta më mysybet se vetja, realisht. Mysybet. Çfarë do të thotë mysybet? Po çfarë them unë tani? Po e marr kështu, cop cop tani. S'ke ku ta lidhësh. 3, 2 i tha 3. Po nuk ka moral më. Nuk ka moral. Nuk ka moral? Nuk ka moral. Po pse s'ka moral? Po nëse e shet ekonominë e piramidave për një arritje të institucioneve demokratike deri në vitin 97, nëse e djeg vendin dhe i shkakton me politikat e tua bile dhe drejt për drejta, mbi 3000 të vrarë dhe pastaj vazhdojnë të vrarë deri në fund. Dhe mbas 97-s ne kemi një rrëshqitje shumë të shpejtë të gjithë strukturë shtetërore në duart e krimit. Deri në 97-ën ka qenë më e përmbajtur. Nëse i krijon me 97-ën vendit mbi 60 miliard dollar dëme, edhe një çmenduri kolektive pasaj. Nëse e vret demokracinë, të jepet shans historik për vendosur demokraci, edhe e vret demokracinë që brenda partisë tënde, të cilën e katandis në një klan familjar. Do të thënë kjo është e katërta. Po. Klan familjar. Klan familjar. Po. Ja dha Eduard Selamit, ja mori, ja dha Tritan Shehut, ja mori. Po ku e ke këtë klanin familjar, se ai s'ka asnjë familjar. Po. Do thënë, madje dhe një nga ata keni qenë dhe ju keni thënë jo vajza do kthehet, jo të tjerë. Do kthehet vajza? Jo, të kthehet pjesë e familjes atij. Ai për të marrë me mua nuk është marrë vet dhe ka fut fëmijët. Unë s'jam marrë me fëmijët atij. Ti je sigurt. Unë nuk jam marrë me fëmijët atij, se fëmijët atij ja vlen të merresh pse janë fëmijët atij. Unë merrem me atë. Të tjerë janë politikë që kanë atë dëshirën për të marrë ose jo, nga që thatë klan familjar, prandaj. Po, familjar, nëse do ta shohësh edhe po çdo vend. Dhe besoj që ai përfaqëson, ai vet, po ta quajmë mafia, por për mua është një organizatë kriminale e madhe nga më të mëdha në Europë. Kush? Po Berisha dhe klani i tij, jo, edhe më kuptuar. Këtu, po? Do të këtë duhet ta vërtetosh. Se thatë një akuzë shumë të rëndë. Po. Do të thënë klan mafiosët më i madh në Europë. Le të merri në gjyq. Po tani ju ndoshta se keni problem këtë, po në gjyq mund të humbisni, sepse duhet ta provoni këtë. Po kush po ore unë kam hyrë në këtë përballje pasi kam humb çdo interes meskin për veten. Kupton? Është e thjeshtë, zoti Roland, se unë të mbaj mend edhe të ri ty, të mbaj mend edhe ti mua, domethënë, se jemi parë nëpër këtë Tiranë. Ne kanë marrë jetën, Roland. Unë nuk bëj shaka. Edhe të vërtetat e mia do t'i them siç janë. Pa diskutimi i lirë, Edhe këtë të vërtetë që po them unë e pranojnë gjithë shqiptarët. Dhe gjithë qeverisja e tij, duke filluar që nga medalja Arsidi, me atë kompani Shqiponja, prit tani të vazhdoj të them unë. Po? Kur them krim organizuar, po them dhe krime kundër njerëzimit. Jo, pritje, freno se jo, këtu u bë shumë tani. Është dhe më rëndë. Jo, t'i marrim me radhë, prit, një sekondë. A ka në një klan në Europë nga 3-4 klanet që janë mafioze të ndryshme të vendosura në Puglia. Dhe është Berisha një nga këta? Jo, a ka një klan nga këta më të fuqishëm se Berisha mendon ti? Jo, unë nuk e di këtë. Nëse ju e dini, më vërtetoni, më thoni. Po mirë. A e mohon ti që Berisha ka mbretëruar Shqipëri nëpërmjet frikës mbi të gjitha dhe njerëzit thonin me Berisha mos u merr? Se Berisha të vret? A ke dëgjuar në këtë? Apo do të më hap median prapë? Unë di këtë që se unë vi nga gazeta Koha Jonë, unë atje jam rritur. Po, gazeta Koha Jonë ka bërë beteja të forta. Ja, nuk e di unë. Me që ju s'e dini, s'e di kam as unë. Jo, po them që gazeta Koha Jonë, po. Edhe pse ne kemi viktimë, se ti që i gazetari. Kur ke vajtë te gazeta Koha Jonë? Në 97, atëherë kur u dogj. Ke vajtë pak si vonë, vlla. Po, se kur po doli ajo gazetë. Jo, një sekondë. Jo, kur doli ajo gazetë. Në 97 po, ndodhi ngjarja e rëndë. Po. Ta kuptosh ti, kur doli ajo gazetë. Po. Dhe dy djem të rinj, njëri më i dobët se tjetri, njëri quhej Aleksandër, tjetri quhej Nikoll, kur vinin te piramida, dhe aty kemi qenë dhe unë dhe Azemi dhe Spartak Ngjela, kërkuan ndihmë. Se Saliu po i godiste përnjëherë 92-shin e mbrapa dhe 93-shin, po i godiste me represion ligjor, me gjykatat e tij. Edhe ne bëmë një redaksi me 187-88. Se ke qenë Po kam qenë dhe unë ke redaksia, që të mbanim... Po ça, ça funksioni kishte? Të mbanim ne goditjet ligjore për të mbrojtur gazetën. Si jurist, si jurist. Jo mos si jurist, si isha po jurist atë kohë, isha vetëm mësues në atë kohë. Jurist jam bërë më pas. Çe ishit në atë kohë? Mësues. Ku? Po këtu Tiranë kam qenë, nuk ka rëndësi. Çe jepit? Po unë kam qenë, po, tani nuk ka rëndësi çka kam bën. Unë atë kohë po? Isha student, u mora me këtë punë po? dhe isha i angazhuar në vazhdimësi. Edhe bashkë me Azemin, edhe me Spartan Gjelën kemi vendosur po, ta mbrojmë atë gazetë, po? duke marrë ne goditjet, që ata të mos godisin një organ kolegjial kaq të madh për, për editorialet e gazetës. Dhe këtë du ta mbaj mend edhe Sandri, edhe Nikolla. Dhe këtë e kemi vendosur atje ke piramida. A duke pirë atë kafen atje, duke pësuar... Ishit te i bordi juve? Po ishim për disa kohë kemi qenë, ka qenë jo, dhe emri aty. A, ka po, qenë? Po, jo se unë e kam, i kam pra- arkiv, i kam shpi gjitha. Pra, kam bërë dhe vetë, bashkë me miqtë e mi, një gazetë e cila u zhduk, ka qenë një hapësira e vitit 91-2, deri vitit 93, shumë gazetë e mirë. Hapësira? Po, hapësira. Pra, me kë gazetar kishe? Erlet Shehi. Erlet Shehi. Po, kryeredaktor. Dhe Berisha kishte shumë merak ta merrte atë. Si gazetë. Këtë merrte dhe atë? Po. Do të thënë se se kaluam po paske paske shumë sherri sherri i parë. Po, serioz që ka qenë atë, më tha hiqe Erlet Shehin, emëro Afrim Krasniqin, dhe unë s'e kam heq, derisa kam qenë aty. Të tha emëro po, po, Afrim Krasniqin? Po. Se okay. donte të merrte kontrollin e një zëri të pavarur. Dhe ne nuk e nisëm atë gazetë me Berishën, por ne për t'i thonë që jemi diçka ndryshe, domethënë, e nisëm me një orientim europian. Jo të promovonim ish komunist, pa provuar në pushtet, që pretendonin të vinin si antikomunist në pushtet. Ne e nisëm me Aleksandër Meksin. Aty u bë keq zotëria. Ah, dhe mori një po, sinjal po. që këta janë të pavarur. Dhe Berisha është kujdesur që atë parti që e gjeti dhe nuk e bëri, se nuk u bë shtëpi tij, po u bë shtëpi të Gramozit, pjesa procedurale e parë. Në atë parti nuk ka lënë asnjë njeri nga ata të parët, të cilët nuk e shinin veten aty pse i ka sjellë Berisha, po e shinin veten si barabartë bile edhe më më me moral se Berisha, më me drejtë morale se Berisha për të marrë pjesë aty. Se njëherë u kthye ai, kur foli në emër të Ramizit edhe të brigadave partizane të Ramizit në Jugosllavi. Kështu që për njerëz si puna ime, që kanë këtë memore dhe këtë eksperiencë kurriz, Berisha është, mafiozët janë lule para Berishës. Berisha duhet konceptuar me një emër të ri për shqiptarët. Pra një njeri që ka mbajtur peng Shqipërinë, që ka shpërfytyruar Shqipërinë, që ka rrënuar të gjithë bazën ekonomike. Ne kemi dalë nga një sistem, zoti Roland, me të vetmen arsye për të hyrë në një ekonomi tregu nga ekonomia e centralizuar e cila nuk funksiononte dhe për liri. Pra se nuk ka dinjitet pa liri. Pra shokët e mi, edhe unë, edhe kemi planifiku të arratisemi, vetëm për liri. U hap vendi. Për të arratisur? Po, më po. Ku në cilin vit? Jo, nuk ka rëndësi. Jo, më më trego. 86. Bukur. Nuk janë këto. Ku 86? Nuk flas. Jo, një sekond, një sekond, një sekond, të lutem. Nuk nuk flas. Po, po tani, jo, unë të kam thirrur për analizë për këtë, jo, por po kjo, kjo, kjo histori e arratisjes dhe kur kam vajt Strasburg, ata që na ndjekin ne një pjesë nuk e kuptojnë atë kur ja u tregojmë ne se i mbir nuk më ore kur i them unë që nuk të lini. Mirë, unë unë mendoj kështu. Çfarë viti ishte? Unë mendoj, ka qenë një problematikë 86. Unë mendoj që po të hapet ajo dosje, do dal burrë pak më i mirë se sa kam fol për veten deri tani. Po s'du të flas për veten, të lutem mos më pyet për veten. Jo, asgjë nuk jo, pyes për veten, po, por kjo, tregu, por kjo vetëm të dy dy detaje. Por të tregu, në cilin pjesë të kufirit? Po nuk ka rëndësi më. Apo me det? Ai që do merrte mu. Po. Kam qenë 19 vjeç. 86. 86. Që një vit që kishte vdekur Enver Hoxha, që të ta po, kuptoj. Po, po jo, ka rëndësi se u ai person po? ishte tentuar një herë në 67-ën, atë vit që unë kisha lind. E kishin kap. E kishte bërë burgun, kishte bërë dhe burg tjetër, atje në burg mësojnë 7 gjuhë të huaja. Ku në Spaç? Po, edhe në Qafë Bari, po edhe në Spaç. Qafë Bari, po. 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 Një si djalë i shkëlqyer, Bebi Shameti. Si? Bebi Shameti. Bebi Shameti. Po. Po mirë, ju kishit diferencë moshe. Po s'ka rëndësi, ne punuam pak kohë në një vend bashkë e rrinim po? dhe unë mendoj që anglisht Nga Tirana ishte? Po. Origjinë nga Delvina, familje shkëlqyer delvinjote, po. po. I ati i kishte vdekur në burgun e Gjirokastrës, patriot, po që mbas lufte kishte thënë ne nuk luftuam për komunizëm, luftuam për Shqipëri. Dhe ju lidhët me këtë dhe ai ju ndikoi te ju. Po si s'ndikoi më, mu anglishten fillimisht e kam nisë e kam mësuar me këtë person. Po pse ça ça bënit në shkollë juve rusisht? Unë kam bërë rusisht. A prandaj se e di. Po dakord, po që po. Atëherë po të shifnin me që s'ishin atë shkollë, të shifnin me essential në dorë, mendonin që po bën diçka. Për ata që nuk e dini, essential ishte metoda për të mësuar gjuhën angleze, se ne brezi ynë e dimë se si se çfarë domethënie kishte uh, libri essential 1, 2, 3 dhe 4. Po të mbaroje 2 essentialat, e dije anglishten mjaftueshëm. Tani u nda kjo punë. Edhe ishim katër vetë. Moment fundit i ka thënë motrës, bile dhe jam qethur unë, kokën. Mbaj flokë gjata? Po jo më flok normal, siç e keni ju tani, po unë u qetha. Po jo, në atë kohë kishte një çikë tendencë. Tani kishte kishte një tendencë. Tendencë, po, po. I qethur unë 19 vjeç dukesha si një ushtar që kthehesha nga Leja për në repart. Kështu ishte ideja. Kështu ka qenë ideja. Ju ishit në shkollë në atë moment? Në shkollë në punë. Tani problemi ishte që unë Mua nuk më ka marrë moment fundit. Ai dhe i ka thënë motrës, më kujton veten time kur isha 19 vjeç, ai 19 vjeç ra në burg për të parë vet. Ah. Dhe kam frikë se i ndodh gjë. Dhe ndodh që ai në kufi vritet. Ça thua? Po. Ku? Dy të tjerë Ku? në Otolisht është vrarë. Në pjesën e Librazhdit? Po, po, po. Ai në kufi vritet, po. të tjerë kalojnë, mu më kanë arrestuar shtëpi pastaj. Me, ai që më ka marrë në pyetje, është akoma sot kësaj dite, edhe më ka thonë, kur më ka takuar më mbrapa, më ka, më ka dhënë vlerësime më të mira. Ke qëndru, tha... Kush ishte ky? Po nuk ka rëndësi. Po, këtë më në e thujtë. Nuk bëhet fjalë. Po jo, ai duhet, ai duhet vlerësohet, ai vlerësohet, them. Nuk kam pranu të firmos asgjë. Po bravo qoftë. Ja, kjo ka qenë edhe kam e kam Ata tre kaluan, ë? Dy tjerë kanë. Dy kaluan, ai u vra. Ai u vra. Ai Dhe ti në shtëpi, po mirë, kush i tha për ty atyre? Po pse ata besoj që s'kan s'kan parë dhe kanë mbledh njerëzit tani si rrinte ky me ky me ky. Ai rrinte vetëm me mua dhe me një prej tyre, as me të të, të tretin nuk rrinte, vetëm me ne dy. E e vuajte atë moment? Unë e kam vujt për shembull 6 muaj kam qenë kështu terrorizuar. Vuja atë, jo nuk jo terrorizim, vuja atë kur mendoja që ai nuk ishte, më nuk jetonte më, e vuja shumë. Po, dhe qe një kohë që shoqëria kishte vlera, domethënë, gati gati si familje. Si familje. Po, sa herë ju morën pyetje, kështu nuk ju arrestuan, vetëm ju shoqëronin për të pyetur? O, dy o tre herë. Pastaj, po? sa herë hipja trenit për Shkodër, ose për Gradec, më zbrisnin nga treni, shumë herë ka ndodhur kjo. Ose nga autobusi për shtëpisë. Po isha si person që më mirë ndalo që këtu pa pa na probleme atje. Por të survejonte sigurimi i shtetit. Por e kanë bërë disa herë. Bile më kanë djeg dhe biletat, kanë qenë ca të shtrenjta për atë kohë, 250 lekë për në Peshkopi. Ë autobus, po. Autobus. Zbrit, po. Zbrit pse? Zbrit këtu të mos merrem me ty atje. Kaq. Po s'e kisha fuqi unë t'i kundërshtoja më tepër. Kjo ishte. Dhe pastaj patët pasoja mbas kësaj? Jam i bindur, ekziston në dosje, po? besoj edhe që jam ndjek, po s'kan arrit bën gjë. Nga sigurimi i shtetit? Po jam surveju. Kam, nuk ka arrit me gjet sepse ishe i kujdesshëm apo apo s'kishe veprimtari? I kujdesshëm dhe hermetik fare bile.